Një 31 vjeçare u arrestua nga policia me akuzën e mashtrimit e kësa po merte 10.000 euro nga një qytetar të cilit i kishte premtuar licensën e farmacistit. Burimet zyrtare thanë se dyshuara kishte aplikuar të njëjtën skem ndaj disa qytetarve, duke përfituar shuma të mëdha monetare. Policia njoftoi finalizimin e operacionit policor të koduar premtimi i rrem, gjatë të cilit është arrestuar shtetësja Suela Kapidani, 31 vjeç, e cila akuzohet se ka mashtruar shumë qytetar nëpërmjet mesazheve në Instagram për përfitimin e licencës së farmacistit. Në njoftimin zyrtar bëhet e ditur se në bazë të hetimeve u bë mundur kapja në flagrancë nga policia e shtetases 31 vjeçare në rrugën Josif Budo në Kavaj, duke marrë shumën prej 10.000 euro, pasi kishte mashtruar disa shtetas nëpërmjet komunikimeve në rrjetin social Instagram me adresa false të krijuara me emra të punonjësve të një institucioni shtetëror me pretendimin për të ndihmuar në nxjerrjen e licencës për ushtrimin e profesionit të farmacistit. Sipas policisë, nga hetimet rezultoi se kjo shtetase nëpërmjet mashtrimit dhe veprimeve të saj ka arritur të përfitojë në total 16.000 euro. Pas arrestimit, policia ka bërë kyrjen e telefonit të saj, ku janë gjetur dhe shumë biseda të tjera me persona të ndryshëm, me të cilët komunikonte me qëllim mashtrimin për përfitim të paligjshëm të parave. Gjatë arrestimit të 31 vjeçares, në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar një kompjuter, dy aparate telefonike, 10.000 euro, 50.000 lekë të rinj dhe 61 fatura tatimore shitjeje.